Tash po më vjen mirë që po e tham këtë, por nuk po dukeni shumë i sëmur. Po, për hir të vërtetës, ose jam parasimptomatik, ose jam asimptomatik. Do më thonë, deri tash nuk kam asnjë simptom fare. Atëherë, ne kemi lexuar disa postime në rrjetet sociale rreth mënyrës se si ju u prekët nga ky virus. Do thotë ka qenë një kontakt që keni pasur me të tjerët. Mund të dim pak më shumë detaje? Po, tash duhet që edhe unë të jem të kujdesshëm më stacionoj privatsinë e personit prej cilit e ka marrë. Po, ajo që ka është e rëndësishme, është, domethënë, kemi shku një aktivitet zbashku, edhe po besoj që qëndrimi në vetur zbashku, edhe me siguri shkëmbimi i gjësendeve ka ardhë deri te kontakti ose infeksioni që unë kam pasur.